Covid-19 i mori jetën një tjetër artisti shqiptar. Aktori njërë shkodran Gullem Radoja humbi jetën në moshën 75 vjeqare, prej dy ditë është ishte intubuar pasi gjëndi ati shëndetsoru u përkeqësua. Më shumë se një muaj që ndrojnë në spitalin e durë, si të më pasu transferua të kshef qëtë në droqin në Tiran. Për lajmin e trish ka reaguar djali Radojes, ma antë një postimi në Facebook, Redi Radoja pjanisti një urë shkruan. Pushofsh në pache bab, do ndrinë akoma sytet umbi balin e vajzës, djali të mbesave dhe nipit vogël. Dërsa kërë minister e dirama posoj një fotografitet në djeri dhe shkroj lam të mirë Miki Dashur, presidenti Lirmeta ka cilësuar si një prej ikonave të kinematografisë dhe skenës shqiptare, i cili la gjurë në trashikimin artistike dhe kulturën komtare me të shpërë ngushtimet për familjen e aktorit të njohur dhe për komunitetin e artizve për humbje në male të pasëvënsuashme. Gullim Radoja lindi në dy korik, një 1925 në Shkoder, pas për fundimit të studimeve të larta në Institutin e Larta Arteve, sot Akademia Arteve për Dramaturgi, në vitin 1972, do të njështë punën si aktor profesionist në teatrin e Librajshdit. Më pas të argot nga kjo teatr për punuar si aktor dhe regjizor pran teatrit Bylis të qytetit të firit e më pas si aktor në teatrin Aleksandr Mojsiu të Dursit. Ndër interpretimet e tij në teatr mund të përmendim rolet në dramat e Bertolt Brechtit me syrin e një klouni të Henrik Bellit, Trojanët e Vasilis Theodoropoulos e të tjerë. Në kinematografi ai ka luajtur më shumë se 30 role, Roli ti i pari ishte inxinjerit pyjeve në filmin Gjurma në vitin 1970, më pas do të vjoni një se role shtetira, se si e tenente Gura Bardit në filmin në fidhim të verës në vitin 1975, roli Stefan Bardit në filmin Mësojnëtoria në 1979, roli Petronin Luarasit në filmin Kush Vdes në Kom në 1984, roli Priftit në filmin Këthimi është Risë Vdekur në 1989, roli Prokurorit në filmin Kolonel Bunker në vitin 98, e të tjerë, Për meritat e ti artistike, Gullim Radoja është ndëruar me titullin artisti merituar.